الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sahabi I parë që do të përmend sot është Hazret Ubaid bin Zaid Ansari. Ai vinte nga fisi Banu Ajlan dhe mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Hazret Muaz bin Rifa rëfen përmes babait të tij që ai dhe vëllai I tij Hazret Khalad bin Rafi' udhëtuan në një deve të raskapitur për drejt Bedrit bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Edhe ne na shoqëronte Ubaid bin Zaidi gjithashtu, derisa mbritëm në vendin e quajtur Berid, I cili ishte përpara vendit Rauha. Atëherë deveja jon ul. Ai vion që deveja jon ul dhe ne ju lutëm Zotit, o Allahu madhërishëm, ne po bëjmë niyet në emrin tënd që nëse kthehemi në Medinë do të bëjmë kurban këtë deve. Ne ishim në këtë gjendje që ndërkohë kaloi I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam pranë nesh, na pyeti se çfarë ndodhi, edhe ne ja treguam gjithçka. Atëherë I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ndaloi, mori abdes dhe në atë ujin e ndenjur futi pështymën e tij dhe më pas me urdhrin e tij ne e lyem deven me pështymën me këtë ujë, e lyem fytyrën e saj, gungën e saj dhe kokën e saj dhe bishtin e saj. Më pas I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u lut, o Allah, mundsoj Rafiun dhe Khaladin të udhtojnë përmes kësaj deveje. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kaloi, edhe ne u ngritëm, derisa ne e parakaluam të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në vendin e quajtur Munsif. Ai na pa dhe buzëqeshi. Atëherë deveja jon ishte e para në gjithë karvanin. Ne mbritëm në Bedr dhe pas Bedrit kur morëm rrugën e kthimit dhe mbritëm në Musalla, pra në vendin e quajtur Musalla, atëherë deveja jon përsëri ra poshtë. Atëherë vllai im e theri dhe mishin e saj e shpërndau në sadaka. Pra në këtë ngjarje shoqërohet edhe Hazret Ubaid bin Zaid Ansari radhiyallahu anhu. Hazret Zahir bin Haram al-Ashja'i ishte një sahab tjetër I betejës së Bedrit, I cili vinte nga fisi Ashja'. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit bashkë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hazret Anas ibn Maliku radhiyallahu anhu rëfen që nga fshatarët ishte një njeri I cili quhej Zahir, I cili sillte zurata nga fshati të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam e kthente të begatuar. Pra I jepte para kur ai bëhe gati për të kthyer në fshat. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam thoshte: Inna Zahiran badiyatana wa nahnu hadiruhu, që Zahiri është shoku ynë fshati dhe ne jemi shoku I tij nga qyteti. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam e donte shumë. Zahiri kishte një fytyrë të thjeshtë. Një ditë ndodhi që Zahiri ishte në pazar dhe po shiste mallin e tij, ndërkohë I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam mbëriti
dhe e përqafoi nga mbrapa. Në një rrëfim tjetër thuhet që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam erdhi nga mbrapa dhe ia mbylli syt. Zahiri nuk arriti ta shikonte se kush ishte mbrapa. Pyeti se kush është. Dhe duke u përpjekur e kuptoi dhe ndjeu që ishte pikërisht i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe edhe ai filloi të fërkonte shpinën e tij me kraharorin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam me shaka tha: "A ka njëri që mund të blej këtë sklav?" Dhe Zahiri tha: "O i dërguari i Allahut, e ke mallin të dobët, kush do të më blej mua?" I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i përgjigj: "Nuk je malli i dobët, o Zahir. Allahu i lartësuar të çmon shumë." Hazret Kalifi i dytë i Xhamatit Musliman Ahmedia në një libër të tij e përmend këtë ngjarje me këto fjalë. Ai thot: "Një ditë në zhegun e verës, një sahabi varfër po mbarte barë të rënë në pazar për t'i quar nga një vend në tjetrin. Ai kishte një fytyrë të shëmtuar. Pluhuri dhe bulza djerse ia dy fishonin shëmtin. Mu atëherë, profeti sallallahu alaihi wasallam hyri në pazar. Kur e pa sahabin të molisur e të trishtuar, kaloi mbrapa tij dhe ja mbylli syt me duar, ashtu siç bëjnë fëmijët duke i kërkuar personit që të zbulojnë se kush qëndron mbrapa tij. Sahabi filloi të zbulonte me duart e tij duke prekur trupin her andej e her kthej dhe kuptoi që ishte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai e dinte shumë mirë se përveç profetit sallallahu alaihi wasallam askush tjetër nuk sille me kaq dashuri me një njeri kaq të varfër, të shëmtuar e të lodhur si ai. Pra, me të ditur këtë, ai filloi t'i fërkonte rrobat e profetit sallallahu alaihi wasallam me trupin e tij të pluhurosur e të djersitur. Mbase donte të maste se derisa mund të qëndronte dashuria dhe durimi i tij për të. Por profeti sallallahu alaihi wasallam që vetëm buzëqeshte, e la të lirë t'ia djersiste e pluhuriste rrobat sa të donte. Dhe më pas tha me shaka: "Kam një sklav, a ka dikush që e blen?" Sikur këto fjalë ulën sahabin nga lartësia qiellore sërish në tokë. Por përsëri atij i shkoi mendja te profeti, sepse e dinte se përveç profetit askush nuk mund ta çmonte. Duke pranuar pavlefshmërinë e tij, ai tha: "O i dërguari i Allahut, askush nuk do të më blej mua." Profeti tha: "Mos thuaj kështu, Zoti të çmon shumë." Sa përjetime të bukura dashurie ishin këto. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam një herë tha: "Inna li kulli haziratin badia, wa badiyatu ali Muhammad Zahir ibn al-Haram", që çdo njeri i qytetit ka lidhje me një njeri të fshatit dhe lidhja e familjes së Muhamedit është me Zahir bin Haram. Zahir bin Harami më vonë u transferua në Kufa. Sahabi i radhës që do të përmendim sot është Hazret Zaid bin Khattab. Ai ishte vëllai i madh i Hazret Omerit radhiyallahu anhu dhe e pranoi Islamin përpara se ta pranonte Hazret Omeri. Ai gjithashtu ishte ndër të parët nga ata që mërguan, pra që bën hijretin. Ai mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë betejën e Bedrit, betejën e Uhudit, betejën e Hendekut, Hudejbian dhe betin e Ridwanit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi vëllazëri mes atij dhe mes Muan bin Adit, të dy ranë dëshmor në betejën e Yemamas. Në ditën e betejës së Uhudit, Hazrat Umeri radhiyallahu anhu i dha premtimin e Zotit vëllait të tij dhe tha, pra Zeidit, që merre parë zmërën time edhe vishe këtë. Hazrat Zeidi e veshi për pak kohë, më pas e nxori. Dhe Hazrat Omeri pyeti, "Pse e ke nxjerr?" Hazrat Zeidi tha që atë që ti lakmon, pra të biesh dëshmor, edhe unë e lakmoj. Atëherë edhe Hazrat Omeri nuk e veshi atë parë zmore. Hazrat Zaid bin Khattabi
rëfen një ngjarje të të Haxhit të lamtumirës që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha kujdesuni për skllavet tuaj, kujdesuni për skllavet tuaj. Hani dhe jepuni atyre për të ngrënë nga ato që ju hani. Jepini për të veshur nga ato që ju veshni. Nëse ata bëjnë ndonjë gabim, falini. Dhe nëse nuk dëshironi të falni, o robër të Allahut, shitni dikujt tjetër, por mos i ndëshkoni. Në betejën e Yemamas, kur muslimanët u lëkundën, atëherë Hazrat Zaid bin Khatabi me zë të lartë filloi të bërtiste: O Allah, unë distancohem, tha, o Allah, unë të kërkoj falje për vëllezërit e mi që u lëkundën dhe distancohem nga qëndrimet e Musailma Kadhabit dhe Muhkam bin Tufailit. Më pas ai u fut me shpatën e tij në radhët e armiqve derisa ra dëshmor. Kur ra dëshmor Hazrat Zeidi, Hazrat Omeri tha që Allahu e mëshiroft Zeidin. Tha, vëllai im më ka parakaluar në dy mirësi, edhe në pranimin e Islamit, edhe për të bërë dëshmor. Në një tjetër rrëfim thuhet që Hazrat Omeri pa Mutamim bin Nuveira, i cili po vajtonte vdekjen e vllait të tij Malik bin Nuveira, Hazrat Omeri tha: po të dija edhe unë të thoshja vargjet si ti, edhe unë kështu do të vajtoja vllain tim, siç ti vajton për vllain tënd. Atëherë Mutamim bin Nuveira tha që nëse edhe vllai im do të binte dëshmor ashtu siç ra dëshmor vllai jut, unë kur nuk do ta vajtoja atë. Hazrat Omeri tha: askush nuk më ka ngushëlluar në këtë mënyrë siç ngushëllove ti mua për vllain tim. Një tjetër rrëfim pikërisht për këtë ngjarje, përmendet edhe diku tjetër, që Hazrat Omeri radhiyallahu anhu i tha Hazrat Mutamim bin Nuveiras që ti po brengoset shumë për vllain tënd. Ai tha që po njëri prej syve më shkatruar edhe syri tjetër i shëndosh ka qarë kaq shumë sa që edhe syri i dobët filloi të rrithte lotët. Hazrat Omeri tha se ti që ke shumë i brengosur edhe unë pastaj Hazrat Omeri tha që Allahu e mëshiroft Zaid bin Khatabin, edhe unë nëse do të kisha aftësi për të thënë vargje, do të vajtoja në këtë mënyrë siç vajton ti për vllain tënd. Atëherë Hazrat Mutamim tha: o emiri i besimtarve, nëse vllai im do të binte dëshmor në betejën e Yemama siç ka rënë dëshmor vllai jot, kur nuk do të vajtoja ashtu. Hazrat Omeri u prek dhe tha: ke shumë të drejtë. Dhe Hazrat Omeri pra kishte shumë dhimbje për ndarjen e vllait të tij. Dhe thoshte: kur fryn fladi i pranverës, mua më vjen aroma e Zeidit. Njëri prej krahut kryesor të Musailma Kadhabit, Rajal bin Amfua, u vra pikërisht nga Hazrat Zaid bin Khatabi. Amfua ishte një njeri i cili e pranoi Islamin edhe bëri hijretin dhe ishte një recitues i Kuranit. Më pas u bashkua muslimanut. Sa e frikshme kjo. Prandaj gjithmonë duhet të lutemi për fundin e mbar. Ai ishte nga tresa më e madhe për Banu Hanifa. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu rëfen që unë njëherë bashkë me një delegacion isha me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe ndërta ishte edhe Rajal bin Amfua. Dhe i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha se ka një njeri mes jush i cili do të futet në zjarrin e xhehenemit, aq shumë një zjarr kaq të madh sikur është ky mali i Uhudit, pra që do ta devijojë popullin e tij. Të gjithë ndruan jetë, pra Abu Huraira thot se dhe mbetëm unë dhe Rijal bin Amfua dhe unë gjithnjë kisha frikë se kush do të ishte fatkeqi mes në të dyve. Më vonë dëgjova për Rijal bin Amfuan se ai u bashkua muslimanut. Atëherë pra ai e dëshmoi fundin e tij. Hazrat Zaid bin Khatabi
ra dëshmor nga duart e Abu Maryam al-Hanfi. Më vonë Abu Maryam e pranoi Islamin dhe Hazrat Omeri e pyeti, a ti e martirizove Zeidin? Ai tha, o emiri i besimtarve, Allahu i madhrishëm i dha pozitën e dëshmorit Zeidit me duart e mia, kështu që e ngriti në pozitë. Hazrat Omeri e pyeti Abu Maryamin, më thuaj se në betejën e Yamama muslimanët sa nga njerëzit tuaj mund të kenë vrarë? Abu Maryam tha, afërsisht 1400 veta. Hazrat Omeri tha, sa të mirë kanë qenë ata të vrarë. Më pas Abu Maryam i tha që e gjithë lavdia është e Allahut, i cili mua më shpëtoi dhe më mundsoi të kthehesha, pra të vija në fenë e tij dhe të bëhesha musliman për të ndjekur të dërguarin e Allahut. Hazrat Omeri e pëlqeu fjalën e Abu Maryamit. Më vonë Abu Maryami u bë edhe gjykatës i qytetit Basra. Sahabi i radhës që do të përmend sot është Hazrat Ubada bin Khashkhash. Sipas Waqdit, ai quhe Abda bin Hassas, kurse Ibn Manda thot që ai quhe Ubada bin Khashkhash Amri. Sidoqoftë, ai vinte nga fisi Bali. Ai ishte kushiriri i Hazrat Mujazzar bin Ziyadit. Ai ishte edhe aleat me Banu Salimin. Ubada bin Khashkhash mori pjesë në betejën e Bedrit. Ai robroi Qais bin Saib në betejën e Bedrit. Hazrat Ubada bin Khashkhash ra dëshmor në betejën e Uhudit. Babai i tij, ai u varros bashkë me Hazrat Numan bin Malikun dhe Hazrat Mujazzar bin Ziyadin. Sahabi radhës është Hazrat Abdullah bin Jad. Babai i tij quhej Jad bin Qais, i cili gjithashtu njihe me nofkën Abu Wahab. Ai vinte nga fisi Banu Salma i Medinës. Hazrat Muaz bin Jabal ishte vllai i tij nga nëna. Hazrat pra sahabi në fjalë Hazrat Abdullah bin Jad mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Në kohën e betejës së Tebukut, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e takoi babain e tij Abu Wahbin, pra, dhe i tha, Abu Wahab, a nuk do të dalësh në betejë bashkë me ne? Abu Wahabi i tha, o i dërguari Allahut, më jepni leje, mos më sprovoni, sepse i gjithë populli e di që unë nuk u përmbahem dot para grave, dhe kur do të shikoj gratë e bukura të romakëve, nuk do të përmbahem dot. Shikoni çfarë hile. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i dha leje, pra që të mos merrte pjesë në betejë. Hazrat Abdullah bin Jad shkoi tek babai i tij kur e mori vesh dhe i tha, pse e refuzove të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam? Pasha Allahun, ti je njeriu më i pasur i Banu Selmas dhe sot ti nuk po e merr pjesë në betejë dhe as nuk po i jep devën tënde dikujt. Ai tha, pra djalit tani i jep një arsye tjetër. Ai tha që o djal nuk mund të dalë dot në këtë vap drejt Banu Esferit. Pasha Allahun, këtu në Kharba, pra në Kharba ishin shtëpitë e tyre, unë ndjej frikën e romakëve, edhe këtu nuk e ndjej të sigurt veten. Kaq shumë kishte frikë nga romakët. Ishte frikacak. Dhe si ka mundësi që unë tani të dalë dhe të luftoj kundër tyre? Dhe thot, pasha Allahun, unë njoh shumë mirë rotacionet e kohës, dhe unë e di që sot është diçka tjetër dhe nesër do të jetë diçka tjetër. Dhe Hazrat Abdullah u tregua jashtë për me babain dhe tha, pasha Allahun, unë shoh shenjat e hipokrizisë në zemrën tënde. Dhe ka mundësi që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam të marrë në një shpallje prej Allahut dhe besimtarët ta kuptojnë gjendjen e zemrës tënde.
babai I Hazrat Abdullahut u zemrua hoqi këpucën dhe ja përplasi në fytyrë djalit të tij. Më pas Abdullahu u largua prej atje. Jad bin Qaisi, pra babai I sahabit në fjalë, në një vend në Asadul Ghaba thuhet që ka pasur hipokrizi në zemrën e tij. Megjithatë, ai kishte marrë pjesë në Hudaybia dhe edhe atje nuk mori pjesë në betimin në bejtin e Rizwanit që u realizua atje, dhe thuhet se më pas ai u pendua dhe ndroi jetë në kohën e Hazrat Usmanit, pra në kalifatin, gjatë kohës së kalifatit të Hazrat Usmanit radhiyallahu anhu. Sahabi I radhës që do të përmend sot është Hazrat Harith bin Aus bin Muadh. Ai vinte nga fisi Aus dhe ishte nipi I kryetarit të këtij fisi Hazrat Saad bin Muadh. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe betejën e Uhudit. Thuhet për të që ai ishte 28 vjeç kur ishte martirizuar në betejën e Uhudit. Por ka edhe rrëfime të tjera që tregojnë se ai jetoi edhe pas kësaj beteje. Kështu që Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon që duke u kthyer nga beteja e Uhudit, thot, unë po I ndiqja hapat e njerëzve, ndërkohë dëgjova nga mbrapa se po vinte dikush, e ktheva kokën, ishte Hazrat Saad bin Muadhi dhe nipi I tij Harith bin Ausi. Pra me mburojet e tyre në dorë. Ky rrëfim tregon që ai jetoi edhe pas betejës së Uhudit. Në lidhje me Harithin thuhet që ai mori pjesë edhe në aksionin ushtarak kundër Ka'b bin Ashrafit. Dhe aty ai u plagos dhe sahabët e morën dhe e sollën tek I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ka'b bin Ashrafi ishte njëri prej kryetarëve të Medinës, I cili bori marrëveshje me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e zbatoi, dhe jo vetëm kaq, por edhe shkaktoi trazira. Dhe I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi që ai të vritet. Sidoqoftë, ai u plagos gjatë këtij aksioni. Në një libër Sharhul Umdatul Qari përmendet më gjithësisht kjo ngjarje që Muhammed bin Muslima kur bashkë me shokët e tij shkoi për ta sulmuar Ka'b bin Ashrafin, ndërta ishte edhe Hazrat Harith bin Aus. Dhe Harith bin Ausi u plagos nga njërën prej shpatave të muslimanëve, pra gabimisht u plagos. Kështu që pasi përfundoi aksioni, ata e morën Harithin dhe e sollën tek profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam leu plagën e tij me pështymën e vet dhe më pas ai u shërua. Ngjarjen e vrasjes së Ka'b bin Ashrafit ju kam treguar edhe më parë shkurtimisht, por sot duke ju referuar librit të Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibit, do t'i tregoj me pak detaje. Ka'bi fetarisht ishte hebrej, por biologjikisht nuk ishte hebrej I pastër. Ai ishte gjysmë hebrej dhe gjysmë arab. Babai I tij Ashraf Banu Nabhan ishte një njeri I zgjuar për të arritur interesat e tij. Ai erdhi në Medinë dhe krijoi marrëdhëniet me fisin Banu Nazir, pra me fisin hebrej Banu Nazir, edhe aq shumë sa që kryetari I Banu Nazirit, Abu Rafi bin Haqiq, dha vajzën e tij për martesë. Dhe nga kjo martesë lindi Ka'b bin Ashrafi. Dhe Ka'bi arriti të bëhe më I shquar se sa babai I tij. Ata ishin, kjo familje ishte shumë e pasur, saqë hebrejt e gjithë Arabisë e morën Ka'bin për kryetarin e tyre. Ka'bi ishte një njeri I pashëm dhe ishte mjeshtër I fjalës. Ishte orator, poet dhe ishte shumë I pasur. Dhe dietarët hebrejnë edhe pushtetarët të vegjël të tjerë I mbante duke u dhënë ndihmë. Por moralisht ai ishte një njeri I ndyrë dhe
dinte të bënte dinakri deri në skaj. Kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam mërgoi në Medinë, atëherë Ka'b bin Ashrafi bashkë me hebrejtë të tjerë ishte në atë marrëveshje që profeti sallallahu alaihi wasallam bëri me ta. Pra, një marrëveshje që ata do të jetonin me paqe dhe nuk do të punonin kundër njëri tjetrit. Por Ka'bi nga brenda po digje nga zjarri i zilis. Pra, në zemër ai kishte mosbesim dhe armiqësi dhe inat, dhe për këtë arsye digje nga zilia dhe nga brenda bënte gjitha përpjekjet për ta asgjësuar Islamin dhe profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, thuhet që çdo vit Ka'bi u jepte dietarëve hebrej ndihma si lëmosh. Dhe kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam erdhi në Medinë, edhe këta dietar erdhën te Ka'bi për të marrë ndihmë, ai u kërkoi mendimin që si e shikonin të profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam në bazë të librit të tyre. Dhe ata thanë që ne shikojmë që ky mund të jetë një profet i vërtet, sepse kështu kanë parashikuar librat. Ka'bi u zemërua dhe u natos kaq shumë sa që u tha, nuk keni ndihmë si vjet, edhe ata u kthyen duar bosh. Dietarët hebrejnë kur panë që nuk kanë të ardhura, nuk kanë ndihma këtë vit, erdhën një ditë tjetër dhe thanë që ne gabuam në përcaktimin dhe keq kuptuam disa shenja, dhe në fakt ky pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk është ai personi i cili duhet të vinte, por është dikush tjetër. Atëherë Ka'bi u gëzua dhe u dha ndihmën e atij viti. Sidoqoftë, ky kundërshtim nuk ishte i tillë që të bëhe një vrasje e tij, natyrisht se kundërshtimi në bazë të fesë është e pranueshme. Por për të treguar se sa ziliqar ishte ai kundër profetit sallallahu alaihi wasallam, kjo ngjarje tregon. Më në fund erdhi koha e betejës së Bedrit dhe ai edhe gjatë kësaj kohe bëri gjitha përpjekjet për të nxitur njerëzit kundër muslimanëve. Dhe për muslimanët ishte krijuar situatë shumë e vështirë. Fillimisht ai u tha njerëzve që muslimanët nuk kanë as pak fuqi dhe prandaj është mirë që të ndihmojmë Kurejshët, pra idhujtarët, në mënyrë që ne të sundojmë. Por kur u zhvillua betejë dhe shumica e krerëve të Kurejshëve u vranë, ai u shqetësua jashtëma, se madje thuhet që kur atij i erdhi lajmi që muslimanët e morën betejën, ai nuk arrinte ta besonte dhe tregohej jashtëzakonisht i zemëruar. Por kur e kuptoi që me të vërtetë kështu ka ngjarë, atëherë ai u nis për në Mekë, pra udhtoi nga Medina në Mekë dhe takoi krerët e mbetur të idhujtarëve dhe me mjeshtrin me oratorin e tij dhe me fjalimet dhe me poezinë e tij i nxiti aq shumë sa që i mori krerët dhe i solli tek Qabja dhe u dha perdet e Qabës në dorë dhe u mori premtimin që nuk do të qetësoheshin derisa të asgjësonin, derisa të vrisnin profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe derisa të asgjësonin Islamin nga kjo botë. Dhe kjo ngjarje ndezi një zjarr të fortë hakmarrjeje në zemrat e idhujtarëve mekasve. Dhe ata me
u përgatitën jashtëzakonisht shumë për betejën e radhës, pra për betejën e Uhudit. Më pas, Ka'b bin Ashrafi u drejtua fiseve të tjera, shkoi në çdo popull dhe ndërmori nismat për t'i nxitur ata kundër muslimanëve. Më pas, përmendi gratë e muslimanëve në vargjet e tij në një mënyrë shumë të turpshme, saqë përmendi edhe gratë e shtëpisë së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam me fjalë shumë të padenja, vetëm për t'i nxitur të tjerët dhe për të ngjallur urrëtie dhe përqeshje në zemrat e idhujtarëve. Më në fund, ai edhe bëri planin e vrasjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E ftoi në shtëpinë e tij dhe ngarkoi disa djem hebrejnë për ta vrarë atë në shtëpinë e tij. Por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mu në kohë u njoftua prej Zotit dhe kjo tentativë për vrasje nuk u realizua. Kur situata erdhi deri këtu që Ka'bi në radh parë bëri pabesi, pastaj u rebelua, bëri nxiti të tjerët për luftë dhe përdori fjalë të pahishme për gratë muslimane dhe bëri strategji për të vrarë dhe profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam që në atë kohë ishte kryetari i zgjedhur unanimisht për Medinën, vendosi që ai të dënohej me vdekje. Mirpo situata në Medinë ishte e tillë që nëse ky vendim do të lëshohej dhe më pas do të ekzekutohej, në Medinë do të bëhej një luftë civile, sepse Ka'b bin Ashrafi ishte, siç e tham, ishte një prej prisve të hebrejve. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam kërkoi që kjo të bëhet në mënyrë të fshehtë dhe ai zgjodhi një musliman të sinqert të fisit Eus të Medinës, Muhammad bin Muslima, dhe e porositi që ai të këshillohej nga kryetari i fisit Eus, Sa'd bin Muadh radhiyallahu anhu. Muhammad bin Muslima i tha profetit sallallahu alaihi wasallam që ne nëse duam të bëjmë në heshtje këtë, atëherë duhet të bëjmë një plan veprimi. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i lejoi. Atëherë pasi u këshillua me Sa'd bin Muazin, Muhammad bin Muslima bashkë me disa shokë të tjerë, Abu Naila dhe 2-3 sahabë të tjerë, shkuan tek shtëpia e Ka'bit dhe i kërkuan takim. Ai i priti dhe ata i thanë se ne kemi ardhur sepse profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na kërkoi lëmosh dhe këto ditë jemi keq financiarisht dhe prandaj kemi ardhur te ti që ti të na japësh borxh. Duke dëgjuar këtë, Ka'bi pra u gëzua dhe tha që shumë shpejt ju do të braktisni Muhammedin dhe do të vini për çdo gjë tek unë. Muhammad bin Muslima tha se tani që kemi ndjekur profetin pra Muhammedin, ne nuk kemi ndonjë rrugë tjetër përveç se të kërkojmë ty borxh. Ka'bi tha, mirë, do t'ju jap borxh, por ju duhet të lini për garanci ndonjë gjë. Ai tha, çfarë mund të japim? Dhe ky fatligu tha që me lini gratë tuaja tek unë. Ata nga brenda u zemruan, por u përmbajtën dhe pastaj tha, jo, kjo nuk është e mundur. Ai tha, me lini djemt tuaj. Ata thanë se nëse do t'i lëm djemt, ne do të poshtrohemi në gjithë Arabin, edhe kjo nuk është e mundur. Atëherë Muhammad bin Muslima tha që do ishte mirë që të na pranoje armët si garanci. Ka'bi u pajtua dhe ata e lanë që natën do të vinin me armët edhe do t'ia dorëzonin Ka'b bin Ashrafit. Muhammad bin Muslima u kthye dhe gjatë natës erdhi me disa shokë të tij dhe e trokiti në derë dhe tashmë ata kishin armë vete
dhe kur Ka'b bin Ashrafi doli nga shtëpia e mposhtën dhe më pas e vran. Dhe gjatë kësaj përpjekje ky sahabi në fjalë për të cilin ne po flasim, pra Hazret Zeidi, u plagos sepse një shpat e lëndoi në këmbë. Kur e vran Kabin dhe erdhën tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe e njoftuan. Të nesërmën lajmi u përhap si zjarr dhe gjithë hebrejt u rebeluan dhe erdhën tek si delegacion tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe ju ankuan që prisi i tyre Ka'b bin Ashraf u vra. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk tha se nuk e dinte, pra nuk ka gënyer, dhe tha që ju e dini se çfarë ka bërë Ka'bi, dhe pastaj u tregoi gjitha krimet që ai ka bërë, nga pabesia, nga nxitja të tjerët për luftë dhe fjalët pa moralshme dhe tentativë për vrasje e deri në fund. Atëherë hebrejt ran dakord dhe thanë që Ka'bi në fakt e meritonte. Dhe më pas hebrejt edhe një herë bën një marrëveshje. Profeti sallallahu alaihi wasallam u kërkoi që të bënin një marrëveshje që tani e tutjet askush tjetër të mos vepronte sikur Ka'bi. Edhe hebrejt ran dakord dhe këtë marrëveshje e bën, edhe Hazret Aliu radhiyallahu anhu u ngarkua që ta shkruante këtë marrëveshje. Pra ata bën një marrëveshje për herë të dytë që do të bashkëpunonin dhe do të ruheshin nga armiqësia mes njëri tjetrit dhe do të bashkëjetonin me paqe. Në histori në asnjë vend nuk shkruhet që hebrejt të kenë kërkuar profetit sallallahu alaihi wasallam hakmarrje për Ka'bin ndonjëherë. Pra kjo tregon që edhe hebrejt e dinin fare mirë që Ka'bi psoi atë që e meritonte. Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahibi shkruan që historianët perëndimor ngrenë akuzë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam porositi një vrasje të padrejtë, nauzubillah, dhe kjo ishte e gabuar. Duke përgjigjur kësaj, ai thotë që kjo nuk ishte e padrejtë sepse Ka'b bin Ashrafi kishte bërë marrëveshje me profetin dhe me muslimanët e tjerë për paqe, që jo vetëm që nuk do të nxiste të tjerët kundër muslimanëve, por do të ndihmonte muslimanët kundër çdo armiku i cili do të sulmonte muslimanët. Sipas marrëveshjes, ai do të kishte marrëdhënie miqësore me muslimanët. Dhe gjithashtu, në bazë të kësaj marrëveshje, profeti sallallahu alaihi wasallam do të ishte kryetari i Medinës. Pra aty ishte krijuar një republikë në Medinë, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ishte saktuar si kryetar. Kështu që Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi thotë që historia dëshmon që në bazë të kësaj marrëveshje që hebrejt në çështjet e tyre të rëndësishme vinin tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe atij kërkonin gjykimin. Në këtë rast, pra në këtë situatë, Ka'bi jo vetëm që nuk e respektoi marrëveshjen, por pra jo vetëm që tregoi armiqësi kundër muslimanëve, por tregoi armiqësi kundër udhëheqjes së Republikës së Medinës. Dhe në të gjithë vendin nxiti zjarrin e luftës kundër kësaj republike, edhe kundër muslimanëve. Dhe shkoi deri në Mekë për t'i nxitur idhujtarët që ata të sulmonin profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Shkroi vargje, fjalime me fjalë të pahishme duke ju drejtuar grave muslimane. Dhe më në fund edhe tentoi ta vriste Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në një akt. Dhe në një situatë të tillë, kur vetë muslimanët ishin në një vështirësi
të jashtëzakonshme që nga çdo anë armiku ishte gati ta sulmonte, muslimanët Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi thotë që profeti sallallahu alaihi wasallam e kishte për detyrë që ta largonte shkakun e trazirës. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi shkruan që në këto vendet perëndimore të ashtu quajtura civilizuara për një pabesi të tillë vendosin për dënimin me vdekje. Atëherë pse akuzojnë profetin sallallahu alaihi wasallam? Pyetja e dytë që ta ngrenë është për mënyrën e vrasjes, se përse kjo vrasje është bërë gjatë natës, dhe duke u përgjigjur kësaj i thotë që situata ishte e tillë që profeti sallallahu alaihi wasallam pavarësisht se ishte caktuar si prisi i Medinës, prapë fiset ishin të lira të vepronin për gjërat e vogla, për çështjet e tyre brenda vetes. Dhe cila ishte gjykata ku profeti sallallahu alaihi wasallam të mund t'i drejtohej në këtë situatë kur muslimanët kishin rrezik për vdekje dhe hebrejt kishin bërë tentativa për t'u lidhur me armikun edhe për ta sulmuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Si mund ta çonte akt akuzën tek këta hebrejt që gjykoni prisin tuaj? Pas hebrejve ishin fiset Selimi dhe Gatfani, edhe këta vetëm në muajt e fundit kishin bërë 3 ose 4 herë tentativë për ta sulmuar Medinën. Si mund t'i çonte këta akuzë që ta gjykonte? Pra mendojini situatën e saj kohe dhe pastaj gjykoni se cila ishte rruga tjetër për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam përveç se të lëshonte vendimin që ai të vrite në këtë mënyrë që paqja të vendose në tokë dhe shkaku i trazirës të zhduke. Sepse një njeri që shkakton trazira, ai duhet të vritet për paqen e shumë njerëzve të tjerë paqëdashës. Edhe Allahu i Madhërisht thot në Kur'an që trazira është më e keq se sa vrasja. Pra, sipas kësaj marrëveshje që pas hijretit muslimanët të bën me hebrejt, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk ishte më një njeri i thjesht, një qytetar i thjesht, por ishte prisi i Medinës, ishte mbreti i Medinës, dhe ai e kishte për detyrë të shikonte çështjen e qeverisjes, edhe çdo gjë që do ishte për paqen e vendit duhet ta bënte. Dhe duke parë Kabin me të gjitha këto akuza që ai nxiti njerëzit kundër muslimanëve, ai tentoi ta vriste profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe bëri gjithçka që ishte mundur për ta zhdukur islamin dhe muslimanët, edhe kështu që ishte bërë shkaku i luftës në Medinë, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam pikërisht këtë vendim do të jepte që ai të ekzekutohej. Kështu që këtu ne po përmendim sahabin Hazrat Zeidin, dhe Hazrat Zeidi gjithashtu ka qenë njëri prej ekipit, pra prej antarëve të ekipit për këtë aksion. Edhe këtu duke u referuar kësaj ngjarje ju kam shpjeguar disa detaje të kësaj ngjarje. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam sot akuzohet për terrorizëm nga historianët e sotëm, ndërkohë vetë hebrejt nuk e akuzuan për një gjë të tillë, jo vetëm të asaj kohe, por edhe deri shumë vonë, sepse ata e dinin shumë mirë që Kabin e Shrefi e meritonte këtë dënim. Kështu që këto akuza janë boshe, dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte të drejtë. Sot unë do ta mbyll hutben me këto ngjarje. Allahu gjithmonë e mbrojt islamin nga trazirat e tilla, dhe sot pikrisht elementet e tilla i shqetësojnë muslimanët. Muslimanët duhet të marrin mësim nga historia dhe jo të bëhen
faktor të këtyre trazirave. Allahu i mbrojt islamin dhe i mundsoft muslimanët që ata ta pranojnë udhëzuesin që Allahu e ka dërguar për ringjalljen e islamit. Allahu na mundsoft. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.